Kur ka ardhe El Medina, neve na aplikim, se na e dini ton vjovesim, a kini na i Sanchez, s'kini qef dikush me dit, ku duhi moru i të tja tja. Kur ka ardhe El Medina, ka kalzu për jetën e vetë, po ka thonë nuk kam qef me i lëndu familjen me i folë këto sene për televizionet. Kur ka nëjtë nevësh me para donatve, ka kalzu. Qaja është reality show. Doshte s'doshte, sa dush më rujt, ka marrë vakti që një është që dush me folë. Ka marrë vakti edhe ti me kalzu shka i të ndje. Edhe tjetëri, edhe tjetëri. Ju të rejat halap, ju thonë të rejat si banore, se të rjeni të tonë. Ka marrë vakti që ki me kalzu, nuk mund është me, sa do me pas presione. Kini, s'kini qare. Prezenca ju që tu, kam ju nxerë vetë vetën se cilët. Kër ka ardhe El Medina në pillim, për mua sukses qëfë se ndryshon njeri, ti ndash tu, ja këtë rim ndash jo. Për mua sukses që shëngjohën e krine para 3-4 vjetve, e 2 vjetve, 1 vjeti, që bile pytjen këtus, ku i këmë botënve, ku i konë ti para 7 vjetë, ti para 6, këse i këmë thonë vjetë ku i konë. Për mua sukses qëfë se ndryshon kri. Së është marën si ku shëvitan. Për mua sukses qëfë se ndryshon greke. Për mua sukses qëfë se ndryshon lani. Për të mirë, se në gjën i luan tjetër. Për mua sukses qëfë se a i ka me ndryshu me atë andre në vetë që ka pas me hum pesh. Po për mua që tash suksesin e kom të El Medina, nëse kjo arrin që ato dëshprime që i ka pas kur ardhë këtu me arrit me ndryshu. Së duko një rapar që arrën së sot kuqe dhe më ka thonë, se të në herë konë së pëmuj, së të ka thonë jam një e majlumë të në botë, jam kamuj, dhe ju falendoj të ndë. A u konë qështu? Pse e bune? Pse e bune? Pse e rëdhe me falendru sot për ndryshimin që është të ndodhë? A qëtini kusha ndjeve? Ndjeve vetë. A mi thonë tash kësaj pa aktrona? Tjetërit, nështë e një të aktru tënë, nështë adhë unë jam të aktru, nështë avi që jam të uartë të jështi thuma, mu përlaa me bosho. Po së mund është, nuk mund. A në datë të rënë, kja dhe të vërë, qëtë dhe të rënë, s'kom në përjëtëm, s'kom në shku, ka të super më interesant dhe të aktram. Puna e soj është, nësë i shkanë dhe në fund, halal i ku. Dalin rënat. Po dhe? Po dhe? Edhe ty të kanë rajt plët për arditin, po. Halloj e për ju beson rrenave, dushmi për rrenat vetë. E, qështu, a kemi nëjë sanë tjetër? Po, edhe lidhje me mu, këta ku po bisedojnë për tjetë, nuk e di pse po më gjuën mu, po thojnë për shkaj për shti, a ne ose këne, që ata unë s'pe kuptoj më vete, pse fajnë ma lojnë të une, ku se vetë ata po folin në më zveti, ta shti po qëlloj që atës e s'pe kam ku më shku, po mas në e mund po më thojnë fot që ti po shtin, ti pi bën avdin për plarjet, qënët, po zdo më thonë tashti që shkoj unë atë, po shkoj po foli, Allah i le, mos unë plas. Okej.